Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në analizë. I ftuarimi sotëm është një herë është edhe një mysafir i disa hershëm i kësaj studioje, Enrico Ceko, ekspert i ekonomisë. Faleminderit Enrico që u bashkuat në analizën e sotme. Në radh të parë duhet unë të falenderoj për ftesën. Ne sot do flasim për një çështje shumë interesante. Në fakt dhe... është vërtet interesante vizita e kancelarit gjerman Olaf Scholz në Kinë dhe në mënyrë të posaçme kjo do të jetë edhe tema për të cilën ne do të flasim sot. Të dashur miq, do të bëjmë një analizë të kësaj vizite, është një vizite e cila startoi ditën e diel dhe duke kaluar pastaj të hënën, të martën, për të përmbyllur pra të martën. Megjithatë, Enrico, kjo është vizita e dytë e kancelarit Scholz pas marrjes detyrës së tij të rëndësishme në krye të ekzekutivit gjerman dhe një herë është vizita e parë e një lideri botror në Kinë në vitin 2024. Ajo që më ka bërë përshtypje në këtë vizitë ishte agjenda e saj. Unë si gazetare pash agendën të ndërtuar në mënyrë të tillë që nisi nga Chongqing, po. Ku në fakt Chongqingu është një qytet shumë i rëndësishëm i Kinës për sa i përket zhvillimit industrial, kompanive të huaja, dhe pikërisht nuk nisi me takimet zyrtare, të cilat ishin në agjendë, pra takimi i Scholz me liderin kinez Xi Jinping, me homologun e tij kinez Li Qian, dhe sigurisht ishte shumë interesante sepse fillimisht Olaf Scholz dhe delegacioni që e shoqëronte, që ishin ministra tepër të rëndësishëm, për shembull është ministrja e Medisit Steffi Lemke, është ministri i Bujqësisë Cem Ozdemir, ministri i Transportit Volker Wissing, që tregon se sa e rëndësishme është kjo vizitë dhe ku do të fokusohej kjo vizitë. Por, edhe një grup biznesesh tepër të rëndësishme gjermane, duke patur parasysh bizneset të tilla si BMW, Bayer, kompani Siemens, kompani shumë të rëndësishme dhe të njohura globalisht gjermane. Dhe pasi pa Scholz në një vizit, pra, këto kompani gjermane në Kinë, por edhe kino-gjermane, pastaj kaloi në pjesën diplomatike, pra në takimet në agendë. Dhe si pas ekspertve, unë kam ndjekur edhe analizat e bëra deri tani, si pas ekspertve, kjo vizit synon të ekuilibroj politikën e Gjermanisë me Kinën. Dhe kompanit, veçanërisht, ato të mdhaja në kunder çrrezikimit ose shkëputjes prej Kinës, që në fakt ka qenë edhe një problem që është hasur gjatë kësaj periudhe. Si do ta komentoni? Unë do të komentoj faktin kryesor që vizita nisi me një takim midis kancelarit gjerman dhe qendrës inovative të bizneseve gjermane në Kinë, që është një investim jo vetëm gjerman, por është një investim gjermano-kinez për të ndihmuar kompanitë gjermane të kenë krijueshmëri dhe inovacion në mënyrë që produktet dhe shërbimet që realizojnë kompanitë gjermane në Kinë të jenë inovative për tregun ndërkombëtar. Ky është elementi më i rëndësishëm i takimit ditës parë. Duhet kemi parasysh që dhoma e tregtisë gjermanikin reflektoi duke deklaruar se të paktën 90% e bizneseve gjermane që operojnë në Kinë nuk e shikojnë të arsyeshme ndarjen Bashkim Evropian Kinë. Pra nuk shkon thjesht për te gjermanikin, po shkon në nivel shumë të lartë. Patjetër të Bashkimit Evropian. Dhe duhet kuptojmë një gjë që domethënë vizita e kancelarit gjerman në Kinë nuk është thjesht vizita e një përfaqësuesi të Gjermanisë, por është edhe një përfaqësuesi të Bashkimit Evropian. Është një përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, një zë i fuqishëm. Po të shikojmë të paktën në çfarë ka ndodhur këto 3 vitet e fundit në arenën ndërkombëtare, duhet të kuptojmë që në tregun botëror të aksioneve diplomatike, aksionet e Kinës janë rritur fuqishëm. Të mos harojmë që Kina në 3 vitet e fundit ka ndërmarr hapa shumë të rëndësishëm në arenën diplomatike ndërkombëtare, duke përpjekur që të reduktojë tensionet ndërkombëtare në marrëdhëniet midis Ukrainës dhe Rusisë, një, në marrëdhëniet midis Izraelit dhe vendeve arabe, dhe në marrëdhëniet midis Izraelit dhe Iranit. Dhe vizita nuk është e rastishme që kancelari gjerman duke qenë gjatë vizitës në Kinë
bëri një deklaratë shumë të fuqishme për ulljen e tensionit midis Iranit dhe Izraelit në përgjithësi dhe në lindjen e mesme në tërsi, duke, si thosh, duke i lënë edhe një farë më shumë hapësirë Kinës që të vazhdojë rrugën e saj të përpjekjeve diplomatike për të rikrijuar disa balanca më të mira në tregun ndërkombëtar. Tani çështja qëndron këtu, që Evropa e ka shansin historik, që nuk Evropa nuk e ka patur kurrë asnjëherë të shansin historik në botë, që të shërbesi ajustus midis marrëdhënieve midis Kinës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. E vërtet. Sepse Evropa ka një shans që është një partner shumë i rëndësishëm tregtar midis të dy vendeve. Nga ana tjetër, Evropa qëndron në mes të Kinës dhe të Shteteve të Bashkuara dhe duke patur një raport të tillë si me Shtetet e Bashkuara dhe me Kinën, ajo mund të shërbesi si një ajustus, jo thjesht ajustus politik, po në radhë parë si një ajustus ekonomik. Që do sigurisht, thot, sepse është dhe ekonomia e tretë e botës, bashkimi Europian. Ekonomia e tretë. Tani, vizita e kancelarit Gjerman nuk është vizit për vitin 2025. Sigurisht, është një vizit me është një vizit afatgjatë. Është afatgjatë. Dhe të mos harojmë një fakt që Evropa nuk ka burime natyrore. Evropa gjatë gjithë historisë së saj të zhvillimit të 4 shekujve, të 5 shekujve të fundit, gjithmonë i ka parë burimet natyrore jashtë Evropës. I ka, kryesisht i ka parë në Afrikë. Gjermania ka patur një këndvështrim, një qasje më interesante, që në periudhat edhe në luftën e parë botërore dhe luftën e dytë botërore, ka patur një qasje drejtazisë. Të mos harojmë që domethënë arriti deri në kufi. Në 1984 ka vendosur marrëdhëniet me Kinën. Po. Dhe janë marrëdhëniet hershme financiare. Dhe, ka kredi këtu, ka shumë element. Dhe duke patur këtë qasje, fakti që Kina është një vend shumë i pasur me burime natyrore, të vlefshme për epokën digjitale. Pse them burime natyrore të vlefshme për epokën digjitale? Lëndët e para që përdoren për të gjithë produktet që përdoren teknologjinë e informacionit janë Kinë. Lëndët e para që përdoren sot në ato që quhet energjia gjelbër, makinat elektrike, ku diun? Po, dhe ishte në fakt edhe një pjesë shumë e rëndësishme e agendës inovacioni, ekonomia e gjelbër. Në qoftë se do të shikojmë deklaratat e dy palëve në lidhje me makinat elektrike, po. Është rënë dakord që të kemi një treg të hapur, konkurrencë të drejtë midis të gjithë lojtarëve në treg për prodhimin e makinave elektrike, në mënyrë që të ketë edhe makina elektrike gjermane në tregun kinez, po dhe makina elektrike kineze në tregun gjerman. Bile, kancelari gjerman përmendi dhe shembullin e Japonisë. Tha që në vitet 80 tha të gjithë u habitën që kishte makina japoneze në Evropë. Ama pak kush e kuptovi që në të njëjtën kohë do kishte edhe makina evropiane në Japoni. Dhe unë mendoj që kjo qasje vlen. Jo vetëm për makinat elektrike, po për gjithë produktet dhe shërbimet. Dhe ndërkohë kemi më pas një element të rëndësishëm të kësaj agjende të vizitës së kancelarit gjerman, ishte takimi me kreun e shtetit të Kinës Xi Jinping, i cili në bisedimet me Scholz u ndal tek zinxhirët industrial dhe furnizues të Kinës dhe Gjermanisë, të cilët janë të lidhur me njëri tjetrin dhe tregjet e të dy vendeve janë të ndërvarura, pak a shumë ju e cekët tani me këtë koment që bët. Nga ana e tij Scholz në këtë takim theksoi se Gjermania do të forcoj koordinimin me Kinën në përballimin e përbashkët të sfidave globale. Sfidat globale ndryshojnë, ripërditësohen her pas here, nuk janë më ato klasiket, janë sfida të reja, ndryshimi klimatik, mbrojtja e rendit ndërkombëtar shumë polar, nxitja e paqes dhe zhvillimit botror. Mendoni se do të ndikoj kjo vizitë dhe veçanërisht bisedimet midis kancelarit gjerman Scholz dhe delegacionit që shoqëronte dhe kreu të shtetit të Kinës për sa i përket aktualitetit politik, por edhe ekonomik global? Ju përmendët një fakt shumë të rëndësishëm, zinxhirin furnizimit. Po. Që ndodhi gjatë pandemis edhe qikë më mbrapa? Gjatë pandemis pati dy blokimet kanalit Suezit, me anije të tonajit lartë. Nga anë tjetër, para një vit e gjysëm, kemi një fundosje të një anije shumë të madhe transoqeanike me 4.000 makina me Gjermane të prodhimit të cilësis lartë, që i kushton të Gjermanis dikut e 400 milion euro prodhuesve Gjerman. Këto janë aspektet të menaxhimit zinxhirit furnizimit. Kina ka një projekt shumë të madhë, që është në kuadër të projektit një brez një rrug, që nga porti Selanikut, deri në Gjermani,
të bëjë një autostradë të drejtë për drejtë që të kapi Greqinë, Maqedoninë, Prishtinën, sepse i bie e lë Prishtinën çik majtas, kalon në periferit Prishtinës, del në Hungari, ma tanë del në kufi me Gjermaninë. Për të reduktuar kostot e transportit për kompanitë gjermane dhe evropiane që operojnë në Kinë. Pse? Mallrat vinë në portin e Selanikut me anije nga Kina, shkarkohen atje dhe drejt për drejt marrin autostradën në Gjermani, ku kompanitë kanë pikat e shpëndarjes. A ky është zinxhiri i furnizimit? Kjo është logjistika. Ky është një projekt, ky është një projekt që nuk është thjesht projekt pozitiv për Gjermaninë dhe Kinën. Po të gjithë vendet që prek rruga për Shqipërinë, është shumë e rëndësishme që kemi një rrugë transnacionale që lidh Prishtinën përpun 3 kilometrash, 3 kilometra larg nga Prishtina. E vërtet. Dhe kemi një lidhje, këtej nga deti kemi Durrësin, po këtej nga veriu kemi autostradën transnacionale, kështu që edhe Shqipërisi bën mirë ky projekt shumë i madh. Pra, kur themi takimi Scholz, Xi Jinping, nuk është një takim thjesht midis dy krerëve, dy shteteve që shohin interesat e vetëm kinezëve dhe të gjermanëve. Ja. Pra, kreut e ekonomisë të botës dhe atij të le të themi Gjermanisë që kryeson ekonominë e tretë evropiane. Patjetër. Shikoj, nëse futesh në bursë, tani sot, të hapësh kalendarin ekonomik të bursës, të shikosh kur rankohen ekonomitë evropiane, bursa i rankon shtetet, fuqinë e shteteve me demin. Sepse demi është fuqia e tregon ekonominë. Bursat kudo në botë kanë demin si simbol. Ekonomia gjermane rankohet me 3 dema. Ekonomia italiane rankohet me 1 dem. Ekonomia franceze rankohet me 2 dema. Do më ngjarjet ekonomike në Gjermani, në Francë, në Itali rankohen me... Pa. Në Evropë, vetëm ekonomia gjermane dhe ekonomia britanike rankohen me 3 dema, që tregojnë fuqinë e ekonomisë. Dhe po me 3 dema rankohet ekonomia amerikane dhe ekonomia kineze. Po ndërkohë, pra, mendon Enrico se... Nuk është se janë lider shtetesh. Jo, jo, pa janë lider absolutisht. Që rankojnë ekonominë me... Po, po mirë, mendon që me qënë se këto diskutime ishin në tavolinë dhe diskutime të cilat janë këthyër më së shumëti në diskutime teknike, le t'i quajmë. Po. Mendon se ka akoma potenciale të bashkëpunimit ekonomik midis Kinës dhe Gjermanisë, sidomos në ekonominë e gjelbër, në inovacion, në automjetet elektrike, biofarmaceutike, energjinë e pastër dhe inteligjencën artificiale. Në këto janë diskutuar. Nëse do të shikoni ata që shoqëruan kancelarin gjerman. Po, ministrat. Ministri i bujqësisë, biznes, i transportit, po, i mjedisit, po. Dhe kur flasim për komunitetin e biznesit, ishte Benci, Siemensi, BMW-ja, BASF, Bayer. Gjitha. Tani, në momentin që drejtori ekzekutiv i Benz Mercedesit, një kompani ndër më të hershme në botë, që u bën 120 vjet, Benz Mercedes që rankohet e para në lider botëror në tregun e makinave, vë këmbën në aeroportin e Pekinit. Tani që këtu kuptohet që rëndësia dhe niveli, niveli bisedimeve. Po, kemi dhe një element tjetër. Tre shtyllat e Evropës janë ekonomia gjelbër, digitalizimi dhe gjithë përfshirja. Po. Të tre këto shtyllat të objektivave të bashkimit e Europian, në të vërtet, gjenë një përqasje analoge dhe me politikat e hartuara nga partia komuniste kineze për të ardhme në Kinës për 100 vite që vinë. Dhe mbrojtja mjedisit, përmirësimi i cilësisë jetës qytetarëve të Kinës në përmjet digitalizimit dhe ribalancimi i nivelit të të ardhërave të qytetarëve kinez, këto janë të tre elemente që janë po thujse të ngjashme dhe të lehtësisht krahasueshme me objektivat që ka bashkimi evropian për qytetarët e bashkimit evropian. Atëherë, pse të mos bashkëpunojmë për të treja? Është gjëja më logjike dhe gjëja më i thjeshtë. Po patjetër, ne punojmë për gjërat përbashkëta, pavarësisht se jemi larg, ama bota sot është bërë aq e vogël, saqë kur ka objektiva të përbashkëta, edhe ulesh në tavolinë, edhe bisedohet, edhe gjen edhe urat e
bashkëpunimit. Dhe për ta ilustruar këtë që sa po thate Enrico, për para se të takohej me kreun e shtetit të Kinës Xi, Scholz theksoi rëndësinë e bashkëpunimit në luftën kundër ndryshimeve klimatike dhe po citoi tani deklaratën e Scholz, ngjarjet ekstreme të motit, stuhit, përmbytjet, thatësira, të ftohtit, ndikojnë në të gjithë botën. Vetëm së bashku do të kemi sukses në gjetjen e zgjidhjeve, ndalimin e ndryshimeve klimatike, menaxhimin e tranzicionit energjisë gjelbër në një mënyrë të drejtë për shoqërinë. Jo më vonë se javës që kaloi, Kina vuri në funksionim të plot një ndër projektet më gjigante në botë të menaxhimit të ujrave, që lidhet drejtë për drejtë me çështjet e mjedisit, me lëndët e para, me furnizimin. Është kanali ujësjellës jug-veri, që është 1400 ca kilometra. Si më thënë, nga Shqipëria në kufi me Gjermaninë. Është një kanal që ka kushtu 20 miliard dolar, që është financimi i qeverisë kineze, drejt për drejt, për të ndihmuar veriun e Kinës për të rritur ekonomikisht. Tani, kush është në veri të Kinës? Po në veri të Kinës janë kompanitë gjermane. Pra, thjesht, ai po bën një investim, që investimet e huaja në Kinë të kenë uji. Uji është burimi i parë, lënda e parë kryesore, siç është burimi jetës, dhe lënda e parë. Dhe ky projekt i madh, në momentin që kalon në pjesën e mesme të Kinës, do ndahet në tre drejtime. Domthonë do ikë drejt veriut, po jo se do ikë drejt veriut drejt. Në mënyrë të drejtë. Do shkojë në lindje, në qendër. Sigurisht do ketë degëzime. Në perëndim do ketë degëzime. Kapilare. Kapilare dhe është një projekt që llogaritet gati 42 miliard metër kub uji prurje në shërbim të qytetarisë dhe bizneseve. Dhe pikërisht, do më thënë, koncepti i kësaj vepre të madhe ujore për të furnizu bizneset me uj, tregon rëndësin që jep Kina vetë investimeve të huaja dhe prezencës edhe të kompanive gjermane në Kinë. Nga ana tjetër, Kina ka filluar të paktën 4 projekte super gigante të prodhimit të energjisë gjelbër. Dhe, kur them këtu energjitë gjelbër, nuk e kam fjalën për termocentrale dhe hidrocentrale, po e kam fjalën për disa lloje të tjera energjisht, të cilat do të bëjnë të mundur që të paktën për 10 vite që vijnë, çmimi i energjisë në tregun botëror të bjerë, sepse prodhuesi i madh më i madh në botë që do jetë Kina, prodhues energjetik, do ofrojë në treg produkte me çmim të ulët sepse ka doket edhe sasi, do ketë edhe shumë volum, po un këtu dua të theksoj edhe rolin e kompanive britanike, të cilat kanë dhënë konsulencën për ndërtimin e këtyre super gigantëve të prodhimit të energjisë në Kinë. Po ama është rëndësishme themi që është financim i popullit kinez. Dhe ndërkohë, Enrico, unë kam vënë re që kancelari Scholz është shprehur shpesh pro bashkëpunimit Kinë Bashkimi Evropian. Dhe Gjermania, sigurisht edhe ju e thatë, që është një nga partnerët tregtar kryesor të Kinës në Europë, me tregtin dy palëshe që përbën 1/3 e totalit të tregtis Kinë Bashkimi Evropian. Fakti që investimet gjermane përbëjnë 1/3 e investimeve totale të Bashkimit Evropian në nënvizon natyrën. Janë çdo vit po kryse 13 miliard e euro. Po, dhe si pas analistëve kinez, ka një natyrë simbiotike të ndërvarsis ekonomike. Atëherë, kjo vizita e kancelarit Scholz në Kinë, a pritet të nxis një zhvillim të qëndrueshëm të marrëdhënieve Kinë-Bashkimi Evropian? Unë do t'i referohem një deklaratë të Joschka Fischer, ish ministri i punëve të jashtme të Gjermanisë, i cili ka bërë një deklaratë publike që kur u bajo deklaratë gjithë thanë ç'a po thot ky. Po në vërtet ai tha një të vërtetë madhe që ai e kishte kuptuar për shkak të pozicionit që kishte. Dhe ai ka thënë tekstualisht, është mirë që të mos merremi me luftën kundër vendeve të cilat ne nuk mund t'i arrim dot në të ardhmen nga fuqia ekonomike. Pra, le ta lëm Kinën që të heci me sistemin e vet dhe ne të kemi sistemin ton dhe të shikojmë punën ton dhe Kinën ta trajtojmë si një partner konkurrues. Ky term partner konkurrues që ka thënë Joschka Fischer në vitin 2015, sot po përdoret gjërësisht, jo vetëm nga kancelari Gjerman Scholz, në takimin me drejtusit e Kinës, po është një term që ka hyrë në Bashkimin Evropian, si një term që gjithë liderët e Bashkimit Evropian e përdorin marrëdhënien me Kinën. Ishtë përmbajtur edhe ishtë kancelaria Merkel. Pa tjetër. Partneritet konkurus,
Në fakt edhe si pas analizave, Kina dhe Gjermania kanë një të përbashkët në marrëdhëniet e tyre pragmatizmi. Pa tjetër. Gjatë gjithë historisë të marrëdhënieve... Po flasim për një gjë shumë të rëndësishme, që kur flasim për biznes me Kinën, kur flasim për biznes me Gjermaninë, flasim për dy vende të cilët etikën e biznesit, moralin e të bërjes biznes, e kanë nivellet maksimale. Kur shkon në Kinë, nuk duhet bërë gafa që të shkosh 5 minuta me vones në takim. Po është e njëta gjë dhe kur shkon në Gjermani. Pa tjetër. Kur flasim për parimet e biznesit, në fillim do ulemi në tavolinë dhe do diskutojmë për 1, 2, 3, 4, 5. Nuk mund guxosh të diskutosh për 1-shën dhe për 5-ën, pa vajtë 3-shit e 4-a. Ka një radhë pune. Dhe edhe Kina dhe Gjermania e kanë të natyrë pune. Këto janë themelet e pragmatizmit. Dhe nga anë tjetër, në fund fare, në çdo takim, në çdo bisedë pune, ka një objektiv. U arrit objektivi, nuk u arrit objektivi. Pa tjetër. Do më thënë, mbasi bëhet biseda, bëhet dhe bilanç. Ulemi dhe bëjmë edhe një bilanç, bëjmë edhe një analizë punës, për të parë, po, ndoshta këtë radhë nuk ram dakord për 2-3 gjëra, ama ram dakord për 3 gjëra tjera. Këto gjërat që ram dakord i forcojmë, ato gjërat që s'ram dakord, kemi kohë tjetër të ulemi pram të tavolinë të diskutojmë. Ju falenderoj për këtë... Edhe unë ju falenderoj për mundësi. Për të qenë i pranishëm në studion analizë, të dashur miqë, ne këtu kemi përfunduar analizë për sot, ku u fokusuam në vizitën e kancelarit Gjerman Olaf Scholz në Kinë, në agendën e kësaj vizite, në takimet, në deklaratat, bisedimet, por sigurisht edhe në atë që parashihet se çfarë do të sjellë kjo vizitë në të ardhmen e afërt në marrëdhënie dypalëshe, por edhe më gjërë. Ju falenderoj që qëndruat me analizë. Miru takofshim.